23 jam, një pyetje çiko. Por paksa nuk rihen me njëri tjetrin në radh për të paguar faturat e energjisë. Në Elbasan një fluksi i pazakont. Kishë mundur me shly, do kishë hartë më përpara, do kishë, nëse ishe sotu. Ka shumë radhë, edhe njerëzit ku sjarohen, ku nuk sjarohen, pasaj kanë bërë një nga të resë, për një mujt dhvi tjetëri këtu. E ka të torin për të pagu atje, thë dhvi të pagu i këtu. Falja e 80%-shit të kamat vonesave i ka shtyrë për të shëndruar orë të tëra pas sportelit. Se e ka ullur qeveria 80%-shin, e ka ullur forca blu, se po tjetë për të kujtë, në vjen kej se gjedhe veqëm me të kuqe, po populli varfur, pushteti fort, shu është raca e të kuqeve. Ta mora bërë, ta mora pensionin dhe i boj. Në radhë për të shlyer faturat e energjisë elektrike, ju duket pa drejtësi ndaj tyre. Tre deputeti, ose tre biznesmenet, ka 7 vjetë pa pagu parët e drejtave, gjinë ofi zotit. Na fukaraja po i paguim të gjitha parët një për një. Një fukaraja që në të mletë tasa për bukë. Në sportelet e OSHE-s në Lezhë ka 2 njerëzish. Arrestime dhe falja kamat vonesave në masën 80% ka krijuar një fluks prej mëngjesit deri në mbrëmje. Dhe kemi paguar gjithmonë. Gjithnjë. Për korporatën mendoj që më shumë duhet të insistoj tek këto faturistat që ka shumë saate të prishura në përpallate. Fluks edhe në Durrës, debitorë të shumt presin me orë në zyrat e OSHE-s për faturat e prapambetura. Unë jam 199-a, kur mbi rrodha persone? Sone së mbi rrodhë, jam di pleqë. Nuk kanë drejt i kuse me nani burin valit aty pa drita, më që thata, kja shteti. Por në një kohë që nëzitojnë të paguaj, ankesat e tyre nuk i përfil kush. Gjatë jetimit dhe vendimit që ka quar prokuroria, unë jam i pafajshëm. Keshi, është a i dut, dhe tani kam bërë një kërkes. Kër ka qenë qezi, nuk e kam marë parasysh, ta shi më thonë, hidhen gjyq në shkallën e parë, në shkallën e dytë, unë të brethën për gjyqet, kër unë jam i pabashë, e kam dokumenti du, është i pafajshëm. Nuk e di, kanë hekë tjerëve, tjerëve kanë hekë të neve, ne kina pa dritë, burra, u thamë, u ndrim. Numri sporteleve nuk e përbalon fluksin e lartë. Shërbimi është i mirë, po kur ka popullat shumë, do të kishe edhe i vend tjetër për të marrë me këtë punë, jo gjithë kjo rëmuj. Këtyre njerëzve në pritje, energjia u mungon për javësh.